të ndëruar miq, jemi këtu në Galerinë e Artit Nicolet Vasia, ku është hapur një, në këtë prag viti 2023, është hapur një ekspozitë veçantë me botime të ndryshme, me piktura dhe me mjaft dokumenta dhe artefakte të trashëgimisë historike kulturore të popullit shqiptar. Këtë ekspozit e ka hapur zoti Agron Qalliku, një poet dhe piktor nga qyteti Shijakut, të cilin do ta takojmë këtu në ekspozitën ku ai ka shpalosur dhe botimet e ti ndër vite. Zoti Agron, është e parë që ju shohim në këtë galeri, këtu në Durrës, mes ardhashve dursak, mes krijuesve dursak, mes qytetarëve dursak. Pikë së pari duam të dim kështu nga jeta juaj. Si u bashkuat ju me poezinë? Si u bashkuat ju me artin, me pikturën? Faleminderit për këtë intervist dhe ju shmoj shumë. Unë me artën, ndoshta poeti lind, shkrimtar bësh, kështu ka i përmbanu, vjen poezia vjen që nga viti 90. Masi ju përfundua studimet në... Në pas kam përfunduar, në pamunësin më përpare, kam përfunduar pas 90-ës studimet për gjurë letërsi. Në Universitetin Shtetëror të Tiranës. Dhe më pas në 95-ën kam arritur të botoj librin e parë në STEM. Ky titull që nga ky titull i veçantë kështu, çfarë shpreh, çfarë do të përcjellësh nëpërmjet këtij libri, domethënë? Unë kam sjellur të nisën gjithmonë drejt një misteri, për ta zbuluar. Edhe vazhdoj. Kjo është edhe nxitja, jo vetëm titulli, por është edhe nxitja për të vazhduar më tej. Libri i dytë, çfarë përmbledh konkretisht ky libër me poezi? Poezi të përmbledhura të shpik të... Mund të veçosh në një nga që edhe për lexuesit që e kanë marrë këtë libër dhe... Jam kujtohet një poezi që është brenda, dal në rrugë, e shikoj njerëz të ndryshëm, me të kohën e mësoj të jemi të arsyeshëm, qenia jonë dhe e dje ka qenë, eshtër e plakosër me një zemër të vërë. Dhe të fjallë gjithmonë, është poezia e parë kuptohë, që e kam shkruajtur për pas para 90-s. Po, kështu në një nëzitje në këtë që futë e këse fushë, ke padrën personale ose misore? Sigurisht, tu ka edhe dashuri, edhe shkënjimet që sjellë dashuria, edhe për dhimjet, edhe për nënën që ishte largë në atë kohë, e të gjitha këto janë në një libër të vogël, për mua ka një kuptim të madhë. Libri i dytë vjen në vitin imi në 1998, në thërrejt një zëj largët. Kovërtina e ti libri është piktura ime e parë, në 97. Është simboli një dashurie të madhe, që vazhdojnë të mbetet dashurie e madhe, dashurit nuk vdesin. Ato rojnë gjersa hikën nga një jeta njëri ju. Sigurisht, këtu ka vlera kombëtare dhe vlera letrare, sepse vetë kritika e ka thënë fjallën për të libit. Libit tjetër vjen në vitin 2007 me vdekjen në dorë të ecësh. Kjo është e vërteta gjendje sinjërzore, që gjithmonë kur dalim, kemi në mendje atë që mund të ndodhë. Dhe prandaj edhe titulli, sigurisht, në çdo libër, titull libri ka edhe poezinë brenda me titullin e librit. Don libret janë marr shkak nga titulli i një poezie.
Këtu kanë thënë në kopertinën e librit, ah, poetët, të mjerët, të shkretët, që zguajnë veç për vetë, por dhe për të tjerët. Vjen më pas goditja që kam dhënë në 2008. Shini me qasti. Kam thënë ato gjëra që shkrimtarët kanë frikë thonë pas vdekjes. Unë jam nga ata që do t'i them dhe dashurit dhe dhimbjet, dhe zhgënjimet dhe tradhtit, dhe befasit dhe pabesit. Flas nga realiteti, nga realiteti shqiptar. Nga realiteti shqiptar, jetës time për dhe i komit. Tu ka, s'po them çuditëra, po çuditëra në formën e një letërsie mirëfilli të një analize, të një kritike që nuk arrit, siç e kam thënë shumë, dhe parathënia nga Yuli Pepo, kineas, që është dhe miku im, ka thënë që ky libër duhet të lexohet për çdo, nga çdo moshë. Vjen më pas libri Unë jam dhimbja. Unë jam dhimbja, por unë jam dhe revolta. Tu nuk është thënë jam, po kjo është e vërteta, jam edhe revolta. Unë vazhdoj uloras për ato që nuk janë pranë si dashuri, që duhet ishin dashuri, dhe unë vazhdoj uloras dhe për të shpëtuar kombindim nga gjendja ku këto 30 vite e dërguan ato që e drejtuan. Më pas vjen dy libret e fundit që unë i promovova para dy ditësh. Tembull ku të lutem kërkoj. Është një libër me poezi të pjekura si letrar. 60 vjet jetë është për të thënë që unë tashmë jam i konsoliduar dhe i mirënjohur në letërsinë shqipe. Në kopertinën e librit përsëri kam thënë: "I shqetësuar për komb e atdhe, nuk më zë dita qetësi. Bashk për më më dhe, bashk me atëve dashuri." Kjo është një thirrje që i bëhet çdo shqiptari që ka mend në kokë dhe jo gjithiu, për të reflektuar mbi ato çka ne po kalojmë këto kohë. Po kalojmë gjëra jo të këndshme si kokë. Sidomos ikja e rinisë, po jo vetëm e rinisë, i shqiptarëve nga dheu e tyre, është një dhimbje e madhe që do t'na lënë pasojat të rënda në të ardhmen. Vjen më si që tha edhe një kritik që mbajti fjalën në lidhje me librin, nuk e ka thënë as Dostojevski. Janë 723 aforizma dhe me dhjetra ese mbi jetën. Kam guxuar të them të vërtetat e jetës time përtej normales. Sigurisht në formën e përkujdesjes ndaj fjalës, duke mos dashur të shkatroj ato që më lënduan apo më humbën, apo borxhit që më janë me shfrysuar në kohën që unë i gjimdja dhe me pas me haruar që ekzistoja. Pjesë të vështira të jetës. Kopertina e këtij libri, në kopertinën e këtij libri, pas, thot, libri është shpirti që lezohet nga mendjet. Është një nga thëmjet jo të shkruar, sepse 723 aforizma, janë se cila në një botë në vetë, që duhet të lezohet. Ta mbyllim këtë intervist shkurtër me këtë vlerësim për librin, sepse mendoj se ajo i përmbledh të gjitha këto. Drejt. Të uroj shumë suksese në punën tuaj, në krimtarin tuaj, sidomos në zhanrin e poezis që ju e kini për zemër. Faleminderit shumë.